Mirë, zotë Aziri, ju ftoj të ndjekim edhe një insert tjetër dhe më pas rikthehemi. Përplasjet e fundit në veri të Kosovës kanë tensionuar fort edhe raportet e Kosovës me partnerin kryesor, SHBAD. Mos koordinimi i qeverisë së Kosovës me aleatët për veprimet në veri është parë me shumë shqetësim nga opozita dhe shoqëria civile. Ata kanë bërë me dije se me këtë qasje kryeministri Albin Kurti po e çon Kosovën drejt një përplasje me Amerikën. Sipas tyre, prishja e raporteve me SHBAN do të ishte katastrofale për Kosovën. Mirë, zotë Aziri, çfarë mund të themi se rrezikon Kosova teksa kryeministri Kurti po përplaset me Perëndimin? Them të drejtën se me këtë përplasje zoti Kurti ka bërë një shërbim të mirë Vučićit dhe Serbisë, sepse objektivat e shtetit sërb dhe qeverisë që drejton zoti Vučić gjithmonë kanë qenë që Kosovën ta shtyen drejt përplasjeve me partneret e saj strategjik. Dhe këto ditë fundit, me veprimet e fundit, zoti Kurti sikur i aletsoj këto objektiva dhe i bëri një shërbim të madhë presidentit sërb Vučić, i cilit në Beograd në ditët e fundit përballoi me protestat të mëdha që vinin nga opozita për ngjarjet që ndodhen atje, sidomos me vrasjet në Beograd dhe në shkollat në Beograd, ku numri në dy rastet këtyre vrasjeve kaluan në 16 numri i viktimave. Dhe kjo e dërgoj presidentit sërb në një përballjet fuqishme me opozitin atje, ku kërkonin llogari dhe kërkonin në që dorheqin e ti. Mirë po, si kur ti vijen një dhurat, them kushtimisht nëse më lejohet, nga qieli, ishte një dhurat për Vučićin, në ngjarjet në veri dhe veprimet e zotit Kurti, i cili ishte paralajmëruar nga partnerët tanë që mos të tentonte që përmes formave forces, do të quajmë, të instalon të kryetarët e zgjedhur në objektet komunale. Me gjithatë, Kurti, këto është problematika, nëse më lejohet të them edhe një element. Kurti nuk ju ka thënë, ose nuk ju ka deklaruar Amerikanëve, ose delegacionëve që vinin nga Washingtoni, si që ishte ajo e fundit me dy senatorët, nuk ju ka deklaruar që ai është i vendosur që këta kryetarë do të vendosen në objektet komunale ose bashkive, si quhen në Shqipëri. Dhe pas përfundimit bisedimeve me ta, pas përfundimit të vizitave të tyre, por edhe me bisedat telefonike dhe kontaktet që ka pas me ambasadën amerikane në Prishtinë, një farë formë me i prapa shpinës e tyre i ka bërë gjitha këto veprime. Dhe tani, nuk mund duhet se cili është i vëmendshëm, qoftë Kosovë, qoftë Shqipëri, por edhe më gjerë, se ne jemi të vegjël për t'i befasuar Shtetet Bashkuara të Amerikës.